Vjollca nuk mund të lëviz. 45 vjeçaria nga Tirana ka lindur me probleme fizike dhe për të kujdeset e oma 80 vjeça. Që në fillim nuk është çuar në këmbë. Kohët e fundit është diagnostikuar dhe me tension të lartë i gjakut. 12 me 8 e gjys. Mirë pasu. Shumë mirë e ke. Në pamundësi për të shkuar vetë tek mjeku për të normalizuar vlerat e ti, bluzat e bardha i shkojnë në shtëpi. Kur e marim në telefon, bint janë të gatshme, më kanë ardhur për herë. Edhe mua më kanë dimuar, më kanë bërë dhe mua analizat, jo vetëm gocës, po edhe mua. Mi kanë marrë këtu në shtëpi. 31 qendra shëndetësore në të gjithë vendin ofrojnë shërbim në banesë për të pamundurit, invalidët e të moshuarit, që ka nevojë për shërbim shëndetësor të dedikuar. Përfshihet matja e tensionit, saturimi oksigjenit, matja e pulsit, matja e temperaturës, bëjmë pjesën e plagëve, në qoftë se pacienti ka plagë të hapura, në qoftë se pacienti do shërbim të veçantë nga mjeku specialist, i ofrojmë dhe këtë gjë. Në qoftë se pacienti ka pjesën e psikoterapisë, i ofrojmë dhe psikologën që e kemi psikologën e qendrës. Pacientët që përfitojnë caktohen nga mjeku i familjes dhe një ekip infermierësh, shkojnë në shtëpinë e të sëmurit sipas rastit. Varet nga stadi i pacientit. Ka pacient që kryhet një herë në javë, ka pacient që kryhet 3 herë në javë, ka pacient që kryhet 2 herë në javë. Qendra shëndetësore 4 ka 36 pacient. Kujdesi shërbimit banes. Ky shërbim sipas Ministrisë së Shëndetësisë parashikohet të shtrihet në të gjitha qendrat shëndetësore në vend. Në mbledhjen e fundit, qeveria miratoi marrëveshjen e bashkëpunimit me Zvicrën, me afat 3 vjeçar, që parashikon dhe zgjerimin e shërbimit për gra të kategorive të caktuara dhe fëmijë.